Pas vendimit të një ditë më parë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë ka reaguar zyrtari i vetëvendosjes Arlind Mandxhuka. Ky fundit e ka krahasuar atë mbledhje me seancën e kuvendit të 25 marsit 2020 kur u rrëzua qeveria e Albin Kurtit. Aso kohë ishin mbledhur për ta rrëzuar një qeverisje të mirë që po luftonte korrupsionin e menaxhonte perfekt pandemin. Ndërkaq dietën tonin ta pengonin ardhjën e së njëjtës sërish nga nomenklatura e vjetër, thot Mandxhuka. Dulla ka filluar ta fshi për ditë qumshti në buzë, me siguri e mëson plakuis. Edhe sot Dulla foli me trimëri nga e cila nuk karakterizohet fare për vetëvendosjen dhe Albin Kurtin. Do të kujdesemi që Kurti mos të vi asnjëherë në pushtet, tha Dulla. Në fakt një herë bëri duke ia grabitur pushtetin me puç, por harron që një herë kalon miu në mustaqe. Madje Dulla foli me garancira të mëdha për faktin se s'do ta lejoj Kurtin të jetë kryeministër. Nga Grenell nuk ka marr zemër se tashmë ajo epokë ka mbaruar. A thua ta ket marr nga fqinjë një armik rezume mnogu? Sigurisht kryeministri në detyrë kujdes të lavdëronte edhe punën e KQZ-s dhe shoqes Daka. Se ndryshe nuk do të kishte mundësi ta përjetonte këtë lumturi që me siguri e di edhe vetë që do i zgjas deri më 14 shkurt. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj duket se po sheh ëndra me sy hapur kur thotë se Kosovës i duhet një kryeministër që i ruan marrëdhëniet me shtetet mike, e jo të tillë që prishin marrëdhëniet me to duke përmendur Kurtin dhe Haradinajin. Në fakt të drejtë ka se PDK nuk ka pse i prish marrëdhëniet kur më të lehtë ka të prish Kosovën. Hoxhaj harron që e ka të gjithë parinë e PDK-s në Hag. Gjithsesi periudha e vështirë që po kalojnë të bën të thuash fali Zot se s'din çfarë thon. Edhe pse ju ndalua kandidimin në zgjedhjet e 14 shkurtit, deri tani partitë prekura nga ky vendim nuk kanë ndërmarrë asnjë hap ligjor. Të paktën kështu thot paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk certifikoi listat zgjedhore të lëvizjes vetëvendosje Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma Socialdemokrate. Asnjë përfaqësues i këtyre forcave politike nuk ka ankimuar ankesë për këtë vendim, ndërkohë që koha që kanë në dispozicion për ta bërë këtë është vetëm 24 orë. Në rast se merr ankesa, paneli zgjedhor ka afat 3 ditë për tu marrë me to. Nëse kandidati ka akoma kundërshti, ka një ditë afat për ankesë në gjykatën supreme dhe kjo e fundit ka 3 ditë kohë për dhënë vendimin dhe më 31 janar jepet verdikti përfundimtar. Mediat në Prishtinë po demaskojnë kryetaren e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka për standard të dyfisht në punën e saj. Bëhet fjalë për rastin e certifikimit të kandidatit të PDK-s Lulzim Abazi, i cili rezulton i shpallur fajtor nga gjykata në Ferizaj në dhjetor të vitit 2020, ku akuzohej për mos deklarim të pasurisë. Abazi është dënuar me 500 euro dhe 6 muaj burg me kusht. Lulzim Abazi është kandidat për deputet nga radhët e PDK-s dhe në listë mban numrin 108. Gjykata speciale i refuzon kërkesën për lirimin e ish-kryeparlamentarit të Kosovës Kadri Veseli. Gjyqtari i procedurës paraprake në gjykatën speciale, Nikolas Gujlov, ka vendosur të refuzojë kërkesën për lirimin e Kadri Veselit nga paraburgimi. Vendimin e njoftoi sot vetë gjykata speciale në Hag. Rreziku nga ikja, ndryrja në proces dhe kryerja e krimeve të tjera janë arsyet e vendimit për të mos lejuar lirimin e tij, thuhet në njoftimin e speciales. Ambasadori i Kosovës në Maqedoninë e Veriut, Gjergj Deda, i thotë se është telefonuar nga gjykata speciale. Përmes një reagimi në rrjetet sociale, Deda i thotë se qëllimi i kësaj thirrje ishte që të njoftojë me caktimin e prokurorit të rastit, pa i thënë se për çfarë rasti bëhet fjalë. Deda i thotë se e kanë pyetur edhe nëse ka ndonjë kërcënim të mundshëm apo shqetësim, por që ishte përgjigjur që jo. Deda i shpreh të gatshëm që ti përgjigjet ftesave të speciales për të dëshmuar, siç thotë ai luftën e pikë të drejtë dhe shlirimtare të UÇK-s. Pas dëbimit të diplomatit nga Tirana, duket se marrëdhëniet mes shqiptarëve dhe Rusisë janë tensionuar ndjeshëm. Ambasada ruse në Tiranë ka reaguar ashpër për deklaratën e pak ditëve më parë të Ramush Haradinajit për Shqipërinë e Madhe. Pas presidentit serb është Rusia që e quan Kosovën pseudo-shtet. Ambasada ruse thotë se bëhet fjalë për një provokim të radhës të implikuar në ideologjinë e Shqipërisë së Madhe, e cila kohët e fundit ka përparuar gjithnjë më intensivisht në rajon. Sipas saj, kjo ideologji e përhapur kërcënon drejtë për drejtë integritetin territorial të shteteve të Ballkanit dhe shantazhi politik në fjalë, thotë ajo, është i papranueshëm. Ulet numri i viktimave, por rritet ai i infektimeve në Kosovë. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 3 viktima dhe 379 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka arritur në 57696 nga 220.000 teste të kryera gjithsej që prej fillimit të pandemisë, 1450 viktima, 50731 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 5515 raste. Prishtina fiton Superkupën e Kosovës në futboll për herë të 11 në histori. Kryeqytetasit kanë mundur me rezultatin e pastër 3-1 Gjilanasit e Dritës, ndeshje kjo e zhvilluar në Antalya të Turqisë. Vendasit kaluan në avantazh në minutën e 3 me qendrim Zybën. 4 minuta më vonë Drita barazoi shifrat me golin e Kastriot Rexhës pas një gabimi të portierit Haxho. Në minutën e 22 Prishtina kaloi sërish në avantazh. Mbrojtësi Besnik Krasniqi ktheu në gol penalltinë e fituar nga Leonid Abazi për t'i dhënë qetësinë dhe sigurinë Prishtinës, mendoi Alban Shillova në minutën e 3 të shtesës. Prishtina e Drita do të takojë në stadiumin Fadil Vokri më 10 shkurt edhe në kuadër të Kupës së Kosovës në fazën e 1/8 të finales.